E kemi thënë edhe në deklarime të dy ditëve më parë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në një kohë rekord, sigurisht brenda kërkesave të ligjit, ka bërë gati përgatitjen e zgjedhjeve që sot shqiptarët votojnë të lirë dhe sipas vullnetit tyre. Vetë demokracia është votë, është pjesëmarrje. Kështu që shqiptarët sot kanë mundësinë për të bërë demokraci. Dhe unë në emër të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por edhe në emrin tim, ju bëj thirrje shqiptarët të dalin masivisht, pjesëve të dalin masivisht në vend dhe ta ushtrojnë të të drejtë tyre në lirit plot dhe në respekt ligjit. Pasi kjo është e drejtë kushtetuese, e papjetërsishme dhe kjo është dita e tyre. Kjo është demokracia, kështu funksionon dhe shpresoj shumë që zgjedhjet e sotme të zhvillohen në qetësi, në transparencë dhe komisionerët të administrojnë këtë proces zgjedhor në mënyrë të paanshme dhe shumë profesionale.